Pedagogu Mark Marku doli sot në një prononcim për mediat ku foli lidhur me situatën e universitetit, duke treguar se si vijon aktualisht kjo çështje. Lidhur me kërkesa dërguar ministrisë, Marku tha se deri më tani është plotësuar vetëm njëra prej tyre. Me 10 mars ka dërguar një përgjigje, sipas cilës ministria kishte caktuar një komision, një grup auditimi për në universitet. Dhe na kërkon të kohë sepse thoshte raportimi për grupin auditimit, i grupit auditimit mund të kërkon edhe më shumë kohë. Auditimi i ministrisë është një kontroll rutinë që ne, për ne nuk ka në kurfar interesin, kuptimin, nuk është se kemi kërkuar kontroll ose ne kemi kërkuar auditimin 10 vjeçar të universitetit. Sa kaq Mark Marku parashtroi edhe një herë kërkesat që pedagogët kanë, duke theksuar se vettingu që qeveria kërkon të bëjë në institucione të tjera tashtri edhe në universitet. Ne kërkojmë që të fillojmë debatin, dialogun për zgjidhjen e problemit. Nuk e kuptojmë se si qeveria nuk i përgjigjet një kërkesë normale, pra pikërisht për vetting. Ne çfarë kërkojmë? Ne kërkojmë vetting mënyrën se janë përdorur fondet. Si autoritete drejtuese, burokracia universitare ka administruar fondet në universitet. Mark Marku tha ndër të tjera se ajo çfarë kërkojnë nga ministria janë data dhe hapa konkret.